ci ha dato una spinta notevole dal punto di vista nervoso. Atë sigurisht që shpreh që fitore në derbi ka qenë, do thoja, shumë e rëndësishme përse i përket të aspektit psikologjik të skuadrës. Mendoj që ka qenë një fitore cila tashmë do të na bëj që të kërkojmë vjushmërinë e rezultateve duke filluar nga takimi i radhës ndaj Teutës. Sigurisht që Teuta është një kundërshtar do të thoja për të vlerësuar, duke ditur që është një skuadër e cila ka bërë mjaft mirë gjatë këtyre javëve, por më tepër që edhe kryeson. Por ne do të bëjmë maksimumin që ta kalojmë me sukses takimin e nesër. Sigurisht pra kur fiton një derbi, që i cili është shumë i rëndësishëm për klubin, për tifozët, për lojtarët, mendoj që gjithçka domethënë ndoshta nuk mund të gjithçka flasin mirë dhe ndoshta nuk mund të vëren ato pak problemet vogla që mund të hasë skuadra. Përse i përket në aspektin taktik, teknik, ne kemi bërë një ndeshje shumë të mirë. Pa praninë e tifozëve, mendoj që është një antikap për mua, duke parë që në derbi ata ishin një shtys mjaft e madhe për ne. Shpresoj pra që ndoshta në këtë takim të luajmë me tifoz. Megjithatë, edhe nëse do ta luajmë pa tifoz, skuadra e cila përse i përket pikave të forta kanë mes fushën dhe sulmin, kanë një repart, do të thoja, shumë të fortë. Sigurisht që në ndeshjen në takimin ndaj nesh do t'i mungoj një mbrojtësi, që është një lojtar do të thotë titullar dhe shumë i rëndësishëm për skuadrën e Teutës, por mendoj që përse për këtë aspektit ofensiv ata janë një skuadër shumë e fortë. Ndoshta nuk veçoj lojtarë apo përcaktoj lojtarët individ të secilit skuadrës, por unë i ndjek që të gjitha takimet.